Test dhe jo stres. Me këto moto sot në zonësit e shkollave të mesme, konkretisht maturantët e vendit ton, kam protestuar para Ministrisë së Arsimit dhe Shkencës, të cilët kërkojnë që materiali për provimet e maturës shtetërore të ju reduktohet atyre, pasi ankohen që kanë humbur shumë njësi dhe orë mësimore, për çka e kanë të pamundur që të përgatiten për provimet e maturës. Ndërkohë atyre janë bashkangjitur edhe studentët e vendit, të cilët kanë pak nacid e tyre nga viti kaluar që kanë marrë si premtim nga Ministri i Arsimit dhe Shkencës, siç është çështja e parave që ndahen me vonesë për bursat, për ushqime, për konvikte dhe kushte që kanë për konvikte. Po pse gjithmonë në vendin tonë ka kaq shumë probleme kur është çështja e arsimit? Përse zyrtarët e vendit tonë edhe kaq shumë probleme që po ballafaqohet arsimi, mungesë të librave, teksteve shkollore, ende nuk arrim që të zgjedhim të gjitha këto çështje, ndërkohë që problematike më në fund u bë edhe çështja e alarmimit me bombat e rreme, për çka nxënësit humbën shumë orë mësimore, sidomos ata në kryeqendër në Shkup. Të gjitha këto çështje sonte i flasim në emisionin Politika me zëvendës ministrin e ri të Arsimit dhe Shkencës, zotin Agim Nuhiu. Zotin Nuhiu, mirëmbrëma, mirësevet. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Lancit ju kemi në studio, herën e fundit kemi biseduar në këtë studio kur ishit zëvendës ministër i Drejtësisë, tani në rolin e zëvendës ministrit të Arsimit, ndërkohë që nga momenti i parë që jeni bërë zyrtar i shtetit keni qenë zëvendës ministër, por dhe ministër i punëve të brendshme. Ku është më mirë, zoti në grupër jo? Tani, sigurisht që se cili pozicion që ka të bëjmë me detyrimet për shtetin, për qytetarët dhe për problemet që balafaqohemi si shoqëri, të gjitha dikasteret kanë problemet e veta, i kanë sfidat e veta. Më vështirë më është dukur në Ministrinë e Punëve të Mbrendshme, edhe për faktin të natyrës së kësaj ministrie, po edhe periudhën që unë kam qenë zyrtar politik në Ministrinë e Punëve të Mbrendshme, edhe si zëvendës ministër, po edhe si ministër i punëve të mbrendshme, për arsye se shteti ishte në udhëkryq, se i përket çështjes së pozicionimit të vendit se ka do të lëviz shtetin. Do të jetë krah për krah me strukturat euroatlantike, apo do të tërhiqemi prapa forcave regresive. Dhe sidomos, kjo ishte një sfidë e madhe për mua, dhe unë me gjithë potencialin tim politik dhe profesional, isha në krah të kauzës që shteti një ditë më parë orientohet ashtu siç rrodhën dhe më tej politikat shtetërore. Vendi u bë antar i NATO-s dhe tani ja po zhvillon proceset e screeningut me Bashkimin Evropian. Edhe Ministria e Drejtësisë ka qenë një sfidë për mua. Disa herë për opinionin kam thënë që drejtësia nuk ka problem në Ministrinë e Drejtësisë, drejtësia ka problem në institucionet të cilat kanë për kompetencë taksative lëndore çështjet që drejt për drejt varet drejtësia, zbatimi i drejtësisë në strukturat, në institucionet e gjyqësorit dhe të prokurorisë së vendit. Defektet në sistemin e drejtësisë janë pikërisht në gjykata, në prokurori, në Këshillin Gjyqësor Republikan dhe në Këshillin gjyqësor që ka të bëjë drejt për drejt me çështjet menaxheriale, me disiplinën, me profesionalizmin dhe të gjitha çështjet e tjera që kanë bërë që qytetarët sot e kësaj dite akoma të kenë një perceptim të ulur në drejtim të prekjes së drejtësisë. Ndërkaq në Ministrinë e Arsimit dhe Shkencës, sigurisht që unë nuk vi pa ndonjë përgatitje paraprake. Jam pedagog universitar, gati 20 vite, kam qenë edhe dekan i Fakultetit të Drejtësisë, antar i Senatit të Universitetit të Tetovës, prodekan për shkencë dhe pozita të tjera që kanë të bëjnë me sferën e arsimit, dhe duke pasur këtë përvojë, mendoj që do të jem i thirrur për të ndihmuar implementimin e politikave të Bashkimit Demokratik për Integrim në të tri sferat e arsimit, përfshirë këtu atë fillor, të mesëm dhe atë të lartë, dhe bashkarisht me ministrin zotin Shaqiri do të dimë më mirë edhe të përgjigjemi sfidave
që ka shteti dhe që ka shoqëria në fushën e arsimit. Para se të ndalemi të çështjet dhe problematikat me të cilat arsimi ndër vite po i ka në vendin tonë dhe një pyetje jashtë fushës së arsimit. Ditën e djeshme, Kuvendi refuzoi kërkesën për amnisti për 27 prillin, ajo që ka ndodhur në Kuvend kur ju ishit ministri i punëve të brendshme. Veproi drejt Kuvendi? Unë mendoj se fjalën përfundimtare kanë dhënë institucionet e drejtësisë. Ju e dini që ka pasur një akt akuzë nga Prokuroria për krim të organizuar dhe korrupsion, ka pasur edhe akt gjykime të plotfuqishme që kanë rezultuar nga seancat gjyqësore transparente dhe sigurisht që institucionet politike siç është edhe parlamenti duhet të timbajnë duart larg çështjeve për të cilat ne si jurist i konsiderojmë si gjë e gjykuar. Tani për 27 prillin mendoj që institucionet e drejtësisë kanë vendosur në mënyrë meritore dhe për ne dhe për çdo institucion tjetër ajo çështje është çështje e gjykuar përkatësisht rreth judikata dhe si e tillë do duhet të trajtohet edhe nga faktorët politik në vend. Mirë, le të shpresojmë që do të jetë deri në fund ashtu. Zotin Juri, tani ju e përmendët që së bashku me zotin Jeton Shaqiri, i cili është ministër i Arsimit dhe Shkencës, ju zëvend si ti dy kuadrot të BDI-s keni këtë ministri të cilën në fakt BDI ka vite që e ka. Megjithatë ka akoma shumë probleme në këtë sferë. Përpara se të shkoni në Arsim dhe Shkencë, çfarë detektoi Agim Nuhiu që ka nevojë urgjente imediate që të merret seriozisht dhe të punohet në këtë drejtim? Tani kampanat e alarmit po bien edhe në fushën e arsimit dhe nuk po them që vetëm vendyim po ballafaqohet me këto alarme, janë çështje të kohës dhe janë sfida të kohës, të rajonit dhe më gjërë. Ajo çka më së shumti është për të diskutuar dhe ne do duhet të përvishemi punës, është çështja e cilësisë në arsim. Duke filluar nga arsimi fillor, i mesëm dhe i universitar. Dhe dua të ndaj vlerësimin tim se në fushën e arsimit e lartë gjërat i kemi më mirë në raport me arsimin fillor dhe atë të mesëm. Sigurisht që ajo që çfarë ne do duhet edhe të orientojmë politikat tona është çështja e ngriqjes së cilësisë dhe ruajtjes së performancës së mësuesit dhe të pedagogut për ta majtur atë të motivuar që të mund edhe të jetë në krye të detyrave. Sigurisht që pjesa më e madhe opinionit është i njoftuar me problemet që i kemi në arsim dhe për zbehjen e figurës mësuesit në arsimin fillor dhe të mesëm. Kush e ka zbehur? Ajo çka unë mendoj si faktor që ka ndikuar në zbehjen e imazhit të figurës së mësuesit në përshkolla janë disa faktor, është njëherë një rend shoqëror i ri që ka sill breziri, që ka sill koha dhe tani mësuesi sigurisht që nuk është i vetmi faktori dijes. Ka pasur arsimtar që ka pasur në shtëpi e tyre 10, 20 apo 100 tekste shkollore ose libra, romane, përmbledhje vjershash, poezish dhe ngjashëm, kurse nxënësit nuk kanë pasur akses që të vinë deri tek informacionet, të dia, të shkrimet, të literatura plotësuese dhe ngjashëm. Sot ne kemi mundësi që të kemi akses, qasje tek burime të ndryshme të informacionit që lidhen me planin dhe plan programin që të duhet të implementohet në shkollat fillore dhe të mesme. Dhe çështja e raporteve shoqërore. Nuk është zbehur vetëm figura prindore e arsimtarit në klasë, ose figura prindore e pedagogut në auditore. Është zbehur figura edhe klerikëve, është zbehur edhe figurat e udhëhecve në për institucionet të tjera, qoftë në institucionet shëndetësore, të mjekut, të specialistit, apo të profesioneve të tjera. Një politika gjithë tani, të në ju? Jo, nuk mendoj politikat shtetërore janë të orientuara që të ndalin këtë hovë. Nuk mund themi si kur jetojmë dikon në Evropë, sepse e dimi se pa dhe libres partijake s'po punsos ashtu, nuk mund punsos ashtu. Nuk pa kriterium e punësime, e këshume rathe, këshume. Nuk mund të pranoj këtë vlerësimin e juaj, sepse është vlerësimi im, është realitet me cilën ballafaqohemi të gjithë. Tani unë vi prej institucioneve të shtetit, kam qenë edhe në Ministrinë e Brendshme, në drejtësi dy vite e ca, tani jam në Ministrinë e Arsimit dhe Shkencës. Dhe dua të them që meritokracia dhe kriteret objektive dhe zbatohen.
Tani aty ku jo, duhet jo dhe aty ku nuk duhet nuk duhet. Jo, nuk pajtohem me këtë vlerësim sepse interesi jon është që ne të fusim njerëz në administratën e shtetit, në përshkolla dhe gjithandej ata të cilët kanë performancë profesionale, sepse ju lutem, pushteti ushtrohet nëpërmjet administratës. Sa administrat profesionale do të kemi, aq edhe do të kemi suksese, ne rezultate kemi në kuar, po jo. Politikat tona që i kemi edhe si subjekt, po edhe si njerëz të cilat jemi në krye të institucioneve. Interesi jo është që ne të kemi administrat punonjës efikas, sepse nga ta varet edhe ushtrimi i pushtetit ton. Politikat tona do duhet të zbatojnë nëpërmjet të asaj. Jo. Votuesit janë ata të cilët na japin mbështetje që ne të jemi në krye të institucioneve, ndërkaq administrata, njerëzit profesional janë ata të cilët do të jenë implementues të politikave tona. Ne nuk mund të implementojmë politikat tona me njerëz të cilët nuk do të mund të përballojnë konkurrencën në tregun e arsimit, në tregun e jurisprudencës apo në të gjitha tregjet, sepse çdo shtet po edhe vendi ynë nuk ka ndonjë sovranitet absolut kashë këtyre fenomeneve. Ne participojmë në të gjitha tregjet, edhe jashtë kufive administrativ të shtetit tonë. Ne do duhet të përballemi edhe me të gjitha sfidat që i kemi në rajon, në Evropë dhe më gjërë. Testimet ndërkombëtare vlenë edhe për Maqedoninë, standardet studentore dhe të nxënësve nuk vlenë vetëm për shtetet e caktuara që janë në zhvillim e sipër ose ata të cilat janë moderne, po vlen edhe për shtetin ton. Ato indekse neve na rangojnë edhe si shtet, na rangojnë edhe keq. Po pajtohem dhe këtu sigurisht që nuk mund të edhe të arsyetohemi, sepse ka donjëherë gishtin do duhet ta drejtojmë edhe ka vetja jonë, por nuk mund t'ja lëmë vetëm çështjeve që i ka sill koha. Prandaj vlerësimi jonë është që këto defekte që i kemi brenda kuadrit institucional, qoftë edhe në fushën e arsimit, qoftë edhe në fusha tjera në shtet, dhe duhet të kemi qasje gjithë përfshirëse. Dhe tani pyetja do të jetë, po çka bëhet 20 vite? A keni pasur qasje gjithë përfshirëse? Po sigurisht që kemi pasur qasje gjithë përfshirëse, por çështjet janë në evolim e sipër, sillin një kornizë normative, vazhdon periudha 5-vjeçare dhe çdo kund në botë edhe shtu, edhe tek neve, gjërat detektohen dhe pas të kemi plotësim, ndryshim të strategjive, komtare, qoftë për fushat të arsimit ose për politika tjera në shtet, po edhe ndryshim plotësimin e kuadrit normativ, plotësimin edhe të kuadrit institucional. Ja, për shembull, do të them për në raport me rajonin. Çështja e standardit studentor, ne jemi më mirë nga vendet tjera të rajonit, se i përket çështjes së bursave dhe mbështetjeve financiare të studentëve. Do flasim për këto gjëra më pas. Edhe thuash jemi më mirë, ndërkohë që sot u protestua në Shkup nga nxënës dhe student për shkak të këtyre që ju thoni që jemi me standarde më të mira, ndërkohë sigurisht që natyra gjet kur i pa këto nxënës dhe këto natyra student që të protestojnë sot. Tani sa po fillua detyrën e re dhe ndërkohë ballafaqoni me protesta përpara godinës së Ministrisë së Arsimit dhe Shkencës. Tani protestat nuk janë që kanë dalë sot, ata nxënës dhe ata student. Nuk janë që studentët dhe nxënësit protestojnë vetëm në Maqedoni. Sigurisht ju si shtëpi televizive dhe opinioni do të pajtohet, se gjithandej studentët janë gjithmonë ajzëri kërkus. Dhe mirë është që është ashtu. Gjithmonë si natyrë të rrit janë të orientuar. Pa ka vesh në zërin e tyre. Dhe sigurisht që ka vesh, ka edhe sy që i shikon, ka edhe vesh që i dëgjon, ne jemi përgjegjës për këto situata dhe sigurisht që nuk rrim duar kryq. Se i përket standardit të studentëve të duat të theksoj edhe njëherë, ne qëndrojmë më mirë edhe se Shqipëria, edhe se Kosova, edhe se Mali i Zi, se i përket standardit të studentëve, do të pajtohen për kushtet infrastrukturore, se do të duhet në vazhdimësi edhe të intervenohet, të bëhet rikonstruimi dhe ngjashëm. Por se i përket standardeve studentore, ne qëndrojmë mirë. Po edhe tek profesionet deficitare, që kemi të bëjmë me matematikën, me kimin dhe me fizikën. Edhe aty ne qëndrojmë mirë, japim bursa në kontinuitet që janë deri 300 euro, mos gaboj. Tani ka ju presin, do ka të kanë merituar sepse nuk ja fanë njëri, por me këtë detyrë i marrin. Ka vonesa, megjithatë ato detyrimet edhe plotësohen.
Tani pse janë këto vonesa? Si do i kompenzojnë këto para ata për derisa ju i vononi? Me çka do të shkojë në studime? Në fakultet sot këtu keni një muaj vonesë kur ka. Tu keni plotësisht të drejtë, sepse ka vonesa. Megjithatë, në këto kriza që po kalon i gjithë rajoni, e gjithë bota, edhe ne nuk jemi imun nga këto krizat ekonomike që janë edhe si rezultati pandemisë, po edhe si rezultati luftrave që bëhet Rusi-Ukrainë. Dhe këto implikime janë edhe tek neve. Nuk mundemi të bëjmë parashikime deri në gërmën e fundit të shpenzimeve buxhetore. Edhe në këto segmente e rëndësishme është që Ministria e Arsimit dhe Shkencës ka siguruar mjetet financiare dhe ato detyrime i kryen. Tani ka vonesa, dhe për këto vonesa ne kërkojmë mirë kuptim nga studentët, me gjitha të, ne detyrimet që i kemi proklamuar, se janë detyrime të Ministrisë së Arsimit dhe Shkencës, i kemi realizuar. Dhe tani se i përket grupës tjetër të cilët të po protestojnë dhe marrin pjesë në protesta, janë në nxënësit e shkollave të mesme, që protestojnë për materialin voluminos për dhënien e provimit të maturës shtetërore. Dhe tani, këtu do dua të saktësoj për shtëpinë e juaj televizive, se është qendra shtetërore e provimeve kompetente dhe kuadri institucional që është në krye të këtij zinxhiri. Dhe janë shkollat. Kjo qendër ka bërë atë planin, përkatësisht ka në kompetencë të kujt është kjo që është në kuadër të Ministrisë së Arsimit në varësi. Pra, ju mund t'uleni dhe të flisni me ata. Sigurisht që flasim dhe këtu dua të sqaroj dhe kemi dhe kemi konceptin për provim të maturës shtetërore në një rënan dhe kemi kalendaret për realizimin e maturës shtetërore nga shkollat e mesme. Po. Dhe kemi një kuadër kompetent me kompetenca taksative që thash është qendra shtetërore e për provime që përfshin provimin e maturës shtetërore. Dhe tani, duke pas parasysh humbjet që kanë pasur nxënësit, për shkak njëherë të pandemisë, po edhe gjërave që kishin të bëjnë me sigurinë publike, me bombat që kanë shkaktuar probleme në mbajtjen e procesit mësimor, dhe ne kemi kërkuar që provimi të mbahet në kalendarin e parapar nga ana e shkollave të mesme, dhe të përfshit një urit themelore, bazike, jo të bëhen stërngarkime të cilet mund të jenë luks për kohën që po kalon, dhe vetëm ata njohuri, ato informacione, që nxënësit kanë qenë të njohur me ato informacione, me ato të dhona po, për katër vite. Po, por nuk ka materiale të reja nga të cilet ata duhet të mësojnë në lidhje me këtë reduktim që po thuan ju që do të bëhet. Tani materialet ka. Materiale ka. Jo, jo, këtë të rinë që ju tani po e proklamoni pas protestës, ose këto ditët e fundit kër u paralajmërua protesta, nxënësit edhe sot e thonë, ne nuk e dimi cili është materiali i ri. Materialin, do më thonë, e ka, kemi një koncept, po them, është një kuadri institucional, është qendra për provime, dhe është plani, koncepti, që është plan bazik, dhe janë çështjet të cilat vetë shkollat i kanë përcaktuar kalendare se kur duhet të mbahen. Po them edhe njëherë, me plot përgjithësi, provimet e maturës shtetërore nuk do të përmbajnë pyetje për materialin për të cilën nxënësit nuk kanë qenë të njoftuar për 4 vitet që kanë gjekur mësimin. Por do të jenë një uri bazike dhe vetëm ata një uri bazike për të cilët veshu i tyre ka dëgjuar për sa kohë kanë qenë në bankat e shkollës. Dhe tani unë të dua të ftoj të gjithë faktorët, edhe maturantët, edhe studentët, ata të cilët për kujdesen, edhe për performansën e tyre profesionale, që ata nesër të jenë konkurus, edhe në për fakultete, pa ata të cilët kryen fakultete edhe në tregun e punës, është Ministria e Arsimit dhe Shkencës që për kujdesen. Askushi të mos i shkojë mendja të keqë përdor këto grupe më të vyeshme të popullit ton, të shoqërisë ton, për ka tendenca që edhe të jepen impakte politike, me qëllim që posigurisht janë në forca opozitare, nuk janë ata të cilët menaxhojnë me... Po ka edhe shqiptarë edhe Maqedon që i shfrytëzojnë për marketing politik, ose eventualisht për bërë rekrutime të kësaj kategorie, kinëse janë lënë jetim dhe funksionarët, zyrtarët të shtetit nuk po kujdesen për këtë kategori. Ne mbajmë llogari edhe për performansën e tyre, për cilësinë, për kualitetin, nuk po mbajmë llogari që hajde ti mshelim syt edhe të bëjmë 2-3 hapa
pamerita. Mm-hmm. Sepse vetëm kështu, duke i hapur syt tamam si që duhet, duke respektuar kriteret bazike, do të mund ne të mendojmë për brezat e ri. Nuk mund të lejojmë ne që të marim diploma pa u futur në testime ose të shmangen provimeve. Ja, ato në kërë në zvetë atë se farë, se pastaj nuk mund të registruar. Sigurisht, po edhe jo vetëm pro forma. Edhe pro forma. Mirë, sepse nuk kemi shumë kohë, me gjitha të në qofë se do të bini këtë dakord me maturantët, pse jo, ashtu si qëtoni ju me materialit të reduktuar, a dua, më flisni pak për çështjen e protokollëve të reja të cilat u vendosën në përshkolla nga Ministria Punët Brendshme në bashkëpunim me Ministrin Arsimit, që nga i moment e këndej, thua val vërtet ka pasur vetëm dy denoncime për bomba. Është kështu, apo ka, vazhdon, ende, po këto gjëra nuk denoncohen? Jo, nuk ka, sepse edhe Ministria e Punëve të Mbrendshme dhe Ministria e Arsimit dhe Shkencës gjithmonë ka qenë në komunikim me opinionin. Mm. Asgjë nuk është fshehur se i përket çështjes së sulmeve hibride. Pat edhe prononcim ministri zoti Spasovski për gjithë këtë kualifikim dhe Ministria e Mbrendshme në mënyrë institucionale kualifikoi se bëhet fjalë për sulm hibrid. Qartë. Dhe tani duke bërë plotësimin e protokollëve me qëllim që të ruhet edhe siguria e shtetit, edhe siguria publike, po edhe siguria në përshkolla, u bën plotësim ndryshime të këtyre protokollëve për të cilat është kompetente Ministria e Punëve të Mbrendshme dhe sigurisht në koordinim me institucionet e Ministrisë së Arsimit dhe Shkencës, koordinohemi, sinkronizohemi dhe ajo friga nga propagandët të cilat HPR kualifikon se janë pa përmbajtje, pa kërcnime serioze dhe ka pa cak që mund të realisht të ndodhë, sigurisht që ata nuk edhe trajtohen, sepse tani më dihet burimi nga vinë këto sulme dhe dihet të qëllimi çfarë është. Dhe tani më e lehtë është për Ministrinë e Punëve të Mbrendshme që të bëjë kualifikimin sa ka produkt kriminalistik apo nuk ka produkt kriminalistik apo është vetëm një fushat për të mbajtë në tension opinionin e gjërë. Dhe në këtë drejtim, protokollet e reja kanë ndihmuar që ky konstatim që po e them para jush, që të vlerësohet dhe të konstatohet e njëjta në mënyrë precize dhe të lehtë. Po flasim në vazhdim për çështjen e teksteve shkollore, megjithatë fillimisht më lejo që bëjmë një shkëputje publicitare dhe do rikthehemi pas pak në studio. Qëndroni. Dëshironi më shumë siguri në objektet e juaja, apo keni nevojë të ruani pronën e pasuri, zgjidhja është tek Nafi dhe Beko, kompanie specializuar për shitjen e satelitëve dhe kamerave të sigurisë. Instalimi sistemeve të alarmit dhe kamerave, instalimi sistemeve të akses kontroli, video regjistrator për monitorimin e territoreve, kamera për monitorim më të saktë të territorit, monitore për pamjet e kamerave dhe kontrol të pozicioneve, kamera për të monitoruar ambientet e brendshme, PTZ kamera rotuluese, domofone, sisteme akses kontroli për orët e punës me kartë, me pasport, me fytyr, face recognition, sisteme akses kontroli, time attendance, janë vetëm disa nga shërbimet që Nafi dhe Beko ju ofron nga fusha e kontrolit dhe sigurisë. Antena satelitore, receivera, pjesë për komplete satelitore, IPTV me të gjitha kanale shqiptare, te Nafi dhe Beko janë specialitet i shtëpisë. Oferta nuk përfundon këtu, pasi Nafi dhe Beko ka zgjeruar veprimtarinë, duke ju ofruar edhe kondicioner inverter, instalimin dhe montimin e tyre. Nafi dhe Beko ju ofron televizorët të gjitha formateve, high definition, tridimensionale, sisteme muzikore, por edhe aksesor për radio e televizor. Nafi dhe Beko bën edhe servisimin e televizorëve të gjitha pajisjeve tjera digitale. Gama e gjerë produkteve, stafi profesional, e bëjnë kompaninë tonë dhe lesën tuaj të parë. Nafi dhe Beko, lider në tregtimin e pajisjeve digitale. Hotel Restoranti Green Center Gili, në lokalitetin më të bukur të qytetit me pamje panoramike dhe kushte fantastike.
Restaurant Green Center Gili me ambjetin e titër aqëm e unik, si brenda ashtu edhe në terasin e restaurantit, ju ofron rehati me familje e shoqëri. Ushqime nga menyja tradicionale dhe europiane ju serviren me shumë dashuri, mishi në prush tani përgatitet edhe me porosi, ndërsa picat në dhruçka ju tregojmë më të mirat se kudo. Center Gili disponon edhe me hotelin me mbi 30 dhoma luksoze, me kushte shumë të vëliqme, të pushonet knaqini për para se të shëtis në qytetin. Fjallet janë të te për ta, përvoja pasionon realitetin, Green Center Gili. Mirë të ndëruar të lëshikues, jemi rikëthirë në emisionin politika në pjesën e dytë. Me mua në studio është zëvëndës Ministri Arsimit dhe Shkencës, zotri Agim Nuhiu, me cilin kemi biseduar në pjesën e parë më tepër mbi çështjen e protestave që sot kanë zhvilluar nxënësit, konkretisht maturantët e shkollave të mesme dhe studentët për pak nga cilët e tyre që shprehen. Dhe me zotin Nuhiu e lam që do të bisedojmë në këtë pjesë të dytë pak për mungesën e librave dhe teksteve shkollore dhe po e fillojmë njëherë me atë që ka mbetur edhe vetëm 3 muaj thuaj për të zhvilluar mësim, ndërsa nxënësit e shkollave fillore në disa klasë akoma nuk i kanë tekstet e gjuhës angleze. Duhet marrin si vjet apo do e përfundojnë kështu vitin shkollor? Tani të them të drejtën, është një pyetje që më shumë më vën në siklet, kam zor. Edhe unë të ballafaqohem me këtë pyetje, sepse është një realitet, nuk mund të arsyetohet çështja që nxënësit akoma nuk janë të furnizuar me libra, a viti shkollor është në përfundim e sipër. Megjithatë, edhe kjo sfidë, edhe kjo problematik ka një shpjegim. Cili është shpjegimi? Shpjegimi është në aspektin parimor. Ashtu siç e kemi nivelin e emancipimit, edukatës, të formacionit shoqëror, të shtetit në njërën anë, e kemi edhe të strukturës tjetër të rëndit juridik, të strukturës së drejtësisë dhe ngjashme. Sepse me këto institucione, të cilat kanë për detyrim që të vënë të gjitha levat e sistemit në përdorim, që të mund në kohë të kemi tekstet shkollore, mendoj se kanë defekte. Dhe këto, a ka sabotazh, a ka hile, apo pasivitet, nuk mund të them. Tani për tani, që të ketë ka një përgjithësi dhe një ndëshkim. Pajtohen. Mirë po, nuk kanë qenë gjërat taksativisht të përcaktuara, sepse për të thirrur dikënd në përgjithësi, dhe duhet të kesh një parashikim të dispozicionit, se si duhet të sillet personi që përfaqëson një lev të sistemit. Një gjë e tillë ka munguar pikrisht tek procedurat e furnizimit publik për tekstet shkollore, distribuimi deri në shkolla dhe të gjitha çështjet që në mënyrë asociative lidhen me tekstet shkollore. Pikrisht ne kemi identifikuar këtë problem dhe kemi informuar opinionin e gjerë publik për përgatitjen e një ligji për tekstet shkollore. Dhe aty në mënyrë taksative do të përcaktohet çdo pozicion i sicilit njëri. Kur do të gati ligji? Ligji është në përfundim. E sipër, i bëjmë konsultimet e fundit që njëherë për gjithmonë të mos kemi problem. Edhe me furnizimet me tekste shkollore në kohë, të jenë kualitative dhe të mos na përsëriten gabimet, qoftë teknike, qoftë përmbajtësore, me paragjykime a prioristike, mbi baza etnike, edhe mbi baza të statusit social dhe ngjashëm. Ju e dini se përgjegjës është Byroja për furnizime publike për çështjen e prokurimeve publike. Pastaj kemi pasur problem me çështjen e motivimit të autorëve. Autorët nuk janë aq të motivuar edhe financiarisht që të mund të paraqiten si autor për të përgatitur tekstet. Pastaj e keni parasysh se çdo tekst do duhet edhe të recenzohet nga komisioni recenzues. Ata punojnë njës akademik dhe shkencor. Edhe ata do duhet të kenë statusin e tyre social-ekonomik, përkatësisht pozitën financiare, kërkojnë para, të jenë të respektuar edhe financiarisht, që të mund edhe në mënyrë kualitative të akryjnë punën e tyre.
dhe gjitha çështjet e tjera që rezultojnë nga operatorët ekonomik. Pa. Fiton njëri, bën ankesë tjetri, shkon në shkallë të dytë, përsëritet procedura dhe ngjashë. Ka gjatë zotën e juaj BDI po e thësh këtë dikaster dhe sigurisht që ju i dini në BDI brenda të gjitha këto probleme që ka sektori arsimit. Pse jeni vonuar kaq shumë? Tani janë gjëra të cilët ne nuk mund të parashikojmë. Sepse po shikosh, pasojat më dhaja kanë zënësit shqiptarë, jo maqedonë. Tek shqiptarët mungesa që janë vazhdimisht. Jo, nuk mund të them. Po më tepër. Jo, nuk mund të them. Po e ka pranuar edhe ministri vetë. Jo, nuk mund të them. Të gjithë janë të përfshirë, po përqindja më e madhe. Po sigurisht, janë të gjithë janë të përfshirë, këtu nuk duhet të kemi dilemë. Po përqindja është shqiptarët më e lartë. Sepse, jo, nuk mund të them ashtu, sepse këto defekte të sistemit nuk i adreson vetëm shqiptarëve. Mendoj që ka kaluar koha që do të vuajnë vetëm shqiptarët nga mos funksionimi në mënyrë të suksesshme dhe efektive të gjitha institucioneve brenda sistemit. Pasojat i kanë të gjithë, çështje që kanë të bëjnë me problemet, me kualitetin, apo edhe me migrimin dhe çështjet të tjera, nuk atakon vetëm shqiptarë. Atakon edhe maqedonasit, edhe turqit, edhe të tjerë. Dhe dua të them se Bashkimi Demokratik për Integrim vërtet ka u thëgjë me Ministrinë e Arsimit dhe Shkencës, po e janë bërë dhe punë. Po, shumë shkolla akoma po përfunduat. Jo, shumë dhe shqiptarë ende mësojnë maqedonisht. Jo, ka gjëra të asaj natyre sepse janë trashëguar. Janë trashëguar këto probleme dhe ne po i zgjidhim. Janë zgjidhur. Ja, për shembull, në çështjen e arsimit të lartë, ne jemi shumë mirë. Nuk lë gjë për të dëshiruar, apo? E kemi Universitetin e Nën Terezës që po instalohet në kazermat në Shkup. E ke çështjen e performancës pozitive të Universitetit të Tetovës. Ja, konvikti i Universitetit, programe studimore, laboratore dhe ngjashëm. Apo finansimin publik të Universitetit të Evropës Juglindore. Për këtë vit, ja, po e them, e shpërgjë në mësin. Dhe që ka prodhojmë vetëm ekonomist, jurist, pedagog dhe që ka tjetër? Jo, prodhojmë edhe mjek, prodhojmë edhe inxinjer, kemi edhe fakultetet të shkencave të zbatuara, kuadrot e Universitetit të Tetovës janë konkurent, mjekët, inxinjerët janë konkurent, jo vetëm në Maqedoni. Po edhe jashtë të tregu të maqedonisë. Universitetet njëri tjetëri i bëjnë konkurencë tjetëri. Tani nuk mund të them se i bëjnë konkurencë njëri tjetërit, ne nuk mund të ndalojmë ekzistencën e universiteteve. Konkurenca, mendoj se është një instrument edhe pozitiv, pse të mos jenë në garë për të pasur kualitete edhe universitetet. Dhe universitetet tona në asnjë anglisë ndërkombëtare nuk figurojnë. Tani nuk mund të them ashtu, se ka universitetet, sidomos Universiteti i Tetovës që ka përparime në vitin e fundit, në vitet e fundit, edhe se i përket pozicionimit në rezultatet në kërkimet shkencore dhe në performansën edhe të stafit akademik, po edhe të studentëve, duke marrë pjesë në të gjitha ato programet e shkëmbimit të studentëve, të njohurive, edhe në me qendra tjera. Po, dhe ju e dini që vitin e kaluar në zënësit e përfunduam viti shkollor pa certifikata dhe kishte shumë vonesa për shkak të vonimit të tenderimit të tyre. Ky vit, si do të përfundoj, do jepni certifikata në zënësve në kohë, në qershor? Tani, atë që thash, problemi që i kemi pasur prej dy sfidave që është përballuar edhe rajoni edhe bota, ne në ka bërë që me koti ndërmarim të gjitha veprimet dhe si pas informacioneve që unë posedoj shërbimet me Ministrisë së Arsimit dhe Shkencës i kanë marrë të gjitha hapat administrativ dhe logistik në ko dhe besoj që gjërat edhe do ecin në barë. Sigurisht që keni ndëgjuar që Unioni i Nxënësve të Shkollave të Mesme po e lexoj atë që fan ata kanë dorëzuar në kuvend si propozim zgjidhje ligjore për arsimin e mesëm, i cili sipas tyre duhet parashohet transport publik falas për nxënësit e shkollave private. Ata që jetojnë në një distancë më të vogël se 2.5 km nga shkollat, nxënësit me aftësi të kufizuara dhe nxënësit që bëjnë praktikë feriale, pra që nuk kupton edhe verës për ata të ketë transport publik falas. Prisni këto kërkesa të miratojnë, zotin u hiu, do i ndihmoni nxënësit në këto kërkesa të tyre që kanë? Tani nxënësit edhe kanë të drejtë. Por këto që janë probleme të ngritura nga ana e nxënësve, janë probleme të cilat janë të detektuar edhe nga Ministria e Arsimit dhe Shkencës. Jo rastësisht ne po dalim edhe me zgjidhje të re ligjore sa i përket çështjes së arsimit të mesëm. Pse? Për të pasur synimin në kontinuitet, që të ruajmë standardet kombëtare, në nivel kombëtar,
për të zhvilluar kompetencat kryesore të domosdoshme për arsimin e mototjeshëm universitar të kësaj kategorie të qytetarëve, forcimin e rolit aktiv të nxënësve të shkollës së mesme nesër si qytetar i vendit dhe për të kultivuar vetbesimin dhe vetdijen tek secili nxënës i shkollës së mesme. Këto janë synimet kryesore që ne i kemi rihapur në Ministrinë e Arsimit dhe Shkencës dhe sigurisht të gjitha këto çështje që kanë të bëjnë edhe me dinjitetin, edhe me performancën sociale të nxënësve do të jenë pjesë e këtyre synimeve dhe qëllimi jonë është që të kemi gjithë përfshirje dhe të mos kemi asnjë përjashtim edhe sa i përket çështjes së nxënësve që janë me nevoja të veçanta sepse pikë synimi jonë është të sigurojmë edhe barazi. Kur realisht dhe nuk do një premtim se kur do niset në këtë drejtim për tekstin, të kërkesat. Propozim tekstin e kemi gati. Unë nuk e posedoj këtu me vete, kam studiuar, është një tekst voluminos, ku janë të përfshira të gjitha segmentet që bazën apo emrusin e përbashkët i ka ato katër pikë synime që i përmenda paraprakisht. Dhe çështja tjetër që dua të potencoj është edhe çështja e ligjit të ri, përkatësisht kuadrit normativ të ri sa i përket arsimit të të rriturve. Personat të cilat kanë mbushur moshën 16 vjeçare janë edhe prioritet i Ministrisë së Arsimit dhe Shkencës me qëllim që ata të jenë në një vijë të simetrisë këto sfida, këto çështje dhe këto problematika që kanë të bëjnë me arsimin e të rriturve, personave të cilat kanë moshën 16 vjeçë, të jenë në një vijë të simetrisë me kërkesat e shoqërisë dhe të tregut të punës dhe të jenë në funksion të mësimit të vazhdueshëm të tyre. Sepse edhe ata do të duhet të jenë potencial që të mund shteti t'i përdorë nesër si resurse njerëzore për segmentet e caktuara të ekonomisë kombëtare. Përmendët pak më herët konviktin e studentëve në Universitetin e Tetovës, premtimi i fondit që bët ishte që do të lëshohet në përdorim vitin e ardhshëm. Kësaj radhe do e mbani premtimin apo sërish ishte vetëm një premtim i zakonshëm? Jo, nuk është premtim i zakonshëm. Tash unë nuk dua të arsitoj vonesat për projekte të tjera kapitale, megjithatë edhe kanë përfunduar. Tani është bërë një vit më herët apo një vit më vonë, ato kanë përfunduar. Tani sa i përket konviktit universitar në Tetovë është në fazën e mobilimit dhe kanë ngelur disa intervenime në oborin e konviktit dhe të shpresojmë që në vitin e ardhshëm akademik i konvikt edhe të vëhet në funksion të studentëve. Besoj që bëhet fjalë për 300 studentë. Kapacitetet e këtij konvikti do të jenë, mos gaboj për numrin e studentëve, dhe do të jetë një shtesë që edhe më shumë do të përmirësoj atë performancën pozitive të Universitetit të Tetovës. Nxënësit e Qashkës, konkretisht ja bullqish të epërme dhe e poshtme, kur do mos e në Shqipë? Tani është një problem që neve në ka shqetsuar, dhe sigurisht ne falemendrojmë të gjithë mediat dhe çdo qytetar që detekton problemet e kësaj natyre dhe këto probleme se ka ditur as Bashkimi Demokratik për Integrim që nuk e ka ditur që ata mësojnë maqedonisht. Dhe këto probleme jo ne kemi ditur shumë gjëra, prandaj edhe i kemi zgjidhur. Ashtu siç përmenda me çështjen e universiteteve, ashtu siç do dua të përmend ja për shembull për vitin 2023 ne kemi ndarë buxhet që të ndërtojmë edhe tre shkolla të reja. Të rikonstruojmë 118 shkolla në vend, të bëjmë 10 shkolla sportive, sala sportive, dhe tani opinioni do me thënë, është i njoftuar se sa shkolla të reja dhe sa rikonstruime dhe sa sala sporti kemi bërë. Po, e keni për infrastruktur, sigurisht, po, pikrisht, ashtu pikrisht, do me thënë, ne jemi për të administruar në mënyrë të drejtë, të mos ketë thash edhe diskriminim mbi baza etnika, apo janë institucionet cilë gravitojnë bje fjala në Maqedoninë Perëndimore, apo ato tjerët që janë në Shkup, apo në pjesën lindore. Ne kujdesemi që gjërat të ndahen ashtu siç i kemi nevojat, si pas prioriteteve që ne edhe i vlerësojmë. Se i përket Qashkës, Zoti Shaqiri disa herë ka pas takime edhe me nxënësit, edhe me prindët, po edhe me autoritetet lokale, dhe ne kemi zgjidhje institucionale për këtë problematik. Më vjen keq se gjërat kanë shkuar aq vonë, por megjithatë sot ne kemi qëndrim institucional
dhe nga viti arshëm shkollor, është qëndrimi Ministrisë Arsimit dhe Shkencës, dhe unë do dua këtu të besoj, nuk kam ndo një indikacion se një gjithë tilë nuk do të realizohet, viti arshëm shkollor do të bëj që edhe këta fëmi të mësojnë në Shqipë. Mirë, tani besoj që sfera në arsimit dhe ridiku atë çfarë mund të kemi detektuar si probleme kemi biseduar, do të flasim pak në minutat e fundit për BDI-n dhe atë çfarë ndodh me BDI-n sot. Ju jeni me Ahmetistët apo jeni me grupin e zjarrit? Tani Bashkimi Demokratik për Integrim ka organet e veta. Pa. Ka programin, pa. Ka planet aksionale dhe ka kryetarin. Unë si jurist gjithmonë jam i orientuar që të ruaj institucionalizmin. Dhe duke qenë institucionalist, sigurisht që unë i takoj Bashkimit Demokratik për Integrim, të cilin u theqë Zoti Alia Meti, dhe jam i përkushtuar për të implementuar programin dhe planet aksionale që i ka Bashkimi Demokratik për Integrim tani në fushën e arsimit dhe shkencës. Dhe këto programe janë programe të cilat kanë kaluar në për sekretariatin për arsim dhe, për në, dhe në organet tjera të Bashkimit Demokratik për Integrim, dhe ne kemi për detyrë që këtë program të bëjmë politik shtetërore dhe të implementojmë në dikasteret për të cilat edhe jemi të zgjedhur. Që në kupton se ju jeni me Zotin Ahmeti, me Zotin Grubi dhe nuk jeni me Zotin Mexhiti. Tani unë nuk dua të bëj individualizëm të kësaj natyre. Tani e din opinioni që ato janë të ndarë në këshu grupe, ne nuk është si shpikim diçka të re. Sipas jush, grupi i zjarrit ka të drejtë kërkoj reforma në BDI atë që e kërkon? Tani çdo kush ka të drejtë që të ketë mendim ndryshe. Mirë po jo të del jashtë kornizave që mund të vënë në pikpyetje dhe performancën ose profilin e Bashkimit Demokratik për Integrim. Vetëm 2% thonë ka investime në vendbanimet shqiptare. Tani nuk e di se ku janë bazuar për këto vlerësime. Unë tani mbaj ato që është prezantuar në parti nga ministra, zëvendës ministra. Jo, ne kemi raport, të përgatitur nga zyrtarët e Bashkimit Demokratik për Integrim që flasin për investime të cilat janë afirmative dhe qytetarët një gjë të tillë e njohin. Ata flasin zëshëm për 2% që se keni përmendur. Tani nuk përmendi përqindje, po përmendi projekte, ja për shembull për fushën arsimit e përmendëm më lart, në fusha të tjera çështjen e parimit të barazisë, të mos diskriminimit, në fushën e punës, në marrëdhënies së punës këtu ka masa afirmative të cilat janë implementuar, kurse për çështjet e investimeve në ekonomi dhe aspektet e tjera në fushën e mjedisit jetësor janë ministrat kompetent, ata e kanë dhënë shpjegimin nga takimet që kemi pasur drejt për drejt me qytetarët, në organet e partisë. Dhe fajtë fyre investimeve dhe banimet shqiptare sot janë bosh. Tani nuk mund të flasë për këtë çështje bashkë kështu ju si e kualifikoni, çështja e migracionit është fenomen. Nuk mund Bashkimi Demokratik për Integrim të jetë fajtor se gjysmilion shoj vendin e tij në çoftë ka kushte. Gjysmilion qytetar shtetas gjerman ka lëshuar Gjermanin, a thua Bashkimi Demokratik për Integrim është fajtor? Apo që zbrazur Shqipëria Bashkimi Demokratik për Integrim? To janë fenomene. Po. I nderuar, to janë fenomene. Migracioni është fenomen. Ne nuk mundemi të jemi imun dhe të ndalojmë këtë lëvizje të njerëzve që ka për masa botërore, dhe jo vetëm për këtë etapë. Prej kur ekziston shoqëria njerëzore, çështja e lëvizjeve demografike, po lëvizje vendi nuk e ka pasur të sot. Po tani po pajtohem se nuk e ka pasur, po nuk e kanë pasur as vendet e rajonit, nuk e kanë pasur as vendet që kanë qenë me ekonomi të konsoliduar. Ja, unë por përmendi Francën, por përmendi Italinë, po Gjermaninë. Kam marrë statistika dhe kam parë për një vit janë mbi 2 milion qytetarë që kanë lëvizur brenda shteteve të Bashkimit Evropian. Po, keni parasysh, brenda Bashkimit Evropian. Më mirë për një pagesë, më mirë sigurisht, edhe të gata ndodhë. Sigurisht. Tu këte, ne normalisht ndodhë edhe për shumë rezikje të tjera. Tani sa i takon BDI-s me të përçarje që ka, apo i rezikonin ndryshimet kushtetuese si subjekt politik? Tani, se i përket ndryshimeve kushtetuese, është fakt notor. Të gjithë janë deklaruar e kanë parasysh faktorin politik shqiptar. Se askushi nuk do të vë në pikpyetje procesin e ndryshimeve kushtetuese. Edhe partitë opozitare, po edhe ata të cilët përbëjnë majorancën, janë të përcaktuar që ky proces do duhet të përfundoj, sepse alternativë tjetër nuk kemi. Çështja që mund të rrezikoj këtë proces është tek Maqedonasit, te partitë politike Maqedonase dhe te shumë faktor të tjerë të jetës publike në Maqedoni, tek pjesa maqedonase. Prandaj, disa herë kam thënë, po e përsëris edhe këtu.
shoqëria maqedonase, se i përket çështjes së integrimit në Bashkimin Evropian, ka nevojë të ulet dhe të bëjë një marrëveshje midis vetë, të tipit të kontratës së rusojt, se ka dhe duhet të lëviz shteti. Ne i kishim ndryshimet për marrëveshjen e Prespas, u bën 4 amandamente, mos gaboj. Dhe tani, a i ndodhi diçka shtetit? Jo, për kundrazi. U bëm antar të NATO-s dhe duke pas parasysh këto kriza që mund të implikojnë edhe sigurinë në shtet, Maqedonia e kaloi pas një shqetësim. Mund ta kishim paramenduar ne si qytetar, çka do të kishte ndodhur me sigurinë e shtetit dhe cila do të jetë rahatia e qytetarit në qoftë se shteti ynë nuk do ishte antar i NATO-s. Sot ne nuk i kemi pasur atë shqetësim. Nuk i kemi mobilizuar bashkësit lokale në përfshatra e në përqytete që të bëjnë edhe mbrojtje civile, si që bënim më herët që kujtohen. Pse? Sepse tani jemi në ombrellën e NATO-s. Po edhe çështja e bashkimit evropian, ndryshimet. Asgjë të keqe nuk do të ndodhë shtetit, ka pas që do të... Kalojnë të dhe ndryshimet kushtetuese në bazë të asaj që shqitni ju. Në bazë të asaj që ne presim dhe determinimit se nuk kemi alternativë tjetër, jam optimist se ndryshimet kushtetuese do të ndodhin. Zotëri, këto 2-3 ditë le të themi BDI-ja ka filluar fushatën, ai po vjen erdhi dita, për kënd po vjen dita? Tani kjo nuk është një fushatë që e bëjmë për herë të parë. Në qoftë se flasim për kryeministrin e parë shqiptar, kjo është një premtim elektoral që ne kemi dalë në zgjedhjet e fundit parlamentare dhe kemi proklamuar për herë të parë çështjen e kryeministrit shqiptar. Pse e kemi bërë një gjë të tillë? Për arsye se vërtet ka ardhur koha që të sfidohet edhe pozicioni i kryeministrit. Pra ju e demandoni zëdhënësin dhe ministrin e punëve jashtë me sa e mbrëmë tha që nuk e kemi për kryeministrin shqiptar. Jo, jo, nuk them për fushatën. Po atë që po flitet në opinion për kryeministrin, se kryeministri shqiptar dhe aludojnë të gjithë te kryeministri shqiptar. Ne dhe kryeministrin shqiptar nuk kemi nevojë të bëjmë kësaj fushata. Në përjetës sociale. Kryeministrin shqiptar ne e kemi proklamuar në zgjedhjet parlamentare. Këtu po e kam theksin. Kemi dalë për para qytetarve dhe kemi thonë që ka ardhur koha që shqiptarët të udhëheqin me kryeministrin shqiptar. Jo, tani vetë nuk të zgjedhë. Këto përcaktimi i kemi pas në kongresin tematik. Zoti Ali Ahmeti dhe vetë partia ka proklamuar edhe mirë, për cilin është fushata aktualisht? Për çfarë fushate e keni fjalën? Ai po vjen. Pastaj u ndryshua erdhi dita. Tani janë çështje që PR-i i partisë i ka vlerësuar, nuk mund të flas më konkretisht për një gjë të tillë. Dhe do vi dita. Merë një vëmendje në opinionet. Do vi dita dhe do të kuptojmë edhe këtë fushatë. Të duhet qytetarët të kenë durim. Sigurisht që surprizat nga Bashkimi Demokratik për Integrim janë gjithmonë të mira dhe që kanë të bëjnë me avancimin edhe të vlerëson qytetarët janë të ose. Po sigurisht që kanë vlerësuar. Me siguri. Kanë vlerësuar prandaj edhe na kanë mbështetur kryeministrin e parë shqiptar se kush do jetë ky personalitet. Keni një emër? Tani nuk besoj që po flitet për emër se kush do të jetë kryeministri shqiptar i pari. Sigurisht që në kuadrët e Bashkimit Demokratik për Integrim ka njerëz të cilët kanë performancën e duhur, kompetencën e duhur, edhe ato kombëtare, edhe ato shtetërore, që të jetë në krye të qeverisë, sepse ne kemi dëshmuar, duke u thequr me parlamentin, kuadri i Bashkimit Demokratik për Integrim për herë të parë ka forcuar të tri funksionet e parlamentit, edhe ato legislative, edhe zgjedhore, edhe ato mbikëqyrës. Më mirë se Zoti Xhaferi, askush deri tash nuk e ka u thequr parlamentin. Duke pasur parasysh edhe sfidat që ka pasur kjo përbërje e legislativit, ndryshimet kushtetuese që erdhën para integrimit në NATO, apo ndryshimet kushtetuese që duhet të ndodhin tani për tani. Më mirë, mjeshtri më i mirë për të menaxhuar me legislativin në këto periudha. Bashkë me gjitha të përplasje dhe zënka verbal që ka pasur, ju thoni më i mirë i ka qenë. Më i mirë i ka qenë për të forcuar këto tre... Jo, për janë këto edhe vlerësime shkencore, unë kam hasur edhe kërkime shkencore që... Ka shkencë dhe atje, jo, ka shkencë, ka vlerësime edhe shkencore nga studentët të cilët përcaktohen për tema. Pra, BDI-ja do e zgjedh nga radhët e vetë kryeministrin e parë shqiptar, nuk del jashtë
radhave të budistë. Po marrveshja, marrveshja tani se kush do të jetë ai nuk e di. Dhe nuk mund të them se kush do të jetë, po do të përcaktoj Bashkimi Demokratik për Integrim dhe Zoti Ali Ahmeti. Mirë. Tani a do të jetë nga radhët e budistë apo do të jetë nga sfera akademike apo nga shoqëria civile, atë nuk mund të ta them, por ato do ta nominoj Bashkimi Demokratik për Integrim dhe Zoti Ali Ahmeti. Është një marrveshje që ka pasur Zoti Ahmeti edhe me ish-kryeministrin, po e njëjtë është reviduar edhe me kryeministrin aktual dhe tani burrat lidhen për fjalë. Dhe ne në drejtësi themi pacta sunt servanda, marrveshja do duhet edhe të respektohet. Do e shohim deri në fund në qoftë se kjo marrveshje do respektohet. Zoti ju falenderoj shumë për kohën që ndatë dhe që ishit bashkë me mua në studio. Faleminderit edhe për ftesën. Grazie edhe njerë. Mirë, zonja dhe zotri, unë ju falenderoj dhe juve që ishit bashkë me ne. Kjo ishte Politika për këtë javë, e takojmë sërish të premtën javës së ardhshme. Deri atëherë, mirëmbrëmje.